Realizimi i fjalës no clip pak a shumë është ky. Bëhet fjalë për një funksion të një videoloje që të lejon të depërtosh përmes objekteve që normalisht janë në gjendje të ngurtë. Që dikush të pësoj no clip do të thotë se bie për shkak të një glitch në shqip të ndonjë keq funksionimi ose edhe me dëshirë poshtë platformës së lojës dhe bllokohet aty, siç po e shikoni në pamje nga videoloja GTA 5. Ky vend i zbrazët emërtohet nga shumë njerëz bluhel për shkak të ngjyrës të këtij fenomeni dhe të një hapësire pafund. A mund të ndodhë në realitet diçka e tillë tek ndonjë person i pafat? Jo, diçka e tillë është natyrisht e pamundur. Por edhe mund të ndodhë. Në 21 prill të vitit 2018, një përdorues anonim i 4chan postoi një imazh në forumin X në një temë rreth imazheve të mallkuara. Gjithashtu, ky përdorues kishte bashkangjitur në këtë postim edhe tekstin e mposhtëm. Nëse nuk jeni të kujdesshëm dhe dilni nga realiteti në zona të gabuara, do të përfundoni në backrooms ose në shqip në dhomat e pasme, kur nuk është asgjë tjetër përveç se era e keqe e tapetit të lagur të vjetër, çmenduria e ngjyrës së verdhë, gumëzhitja e pafundme e llampave të neonit dhe afërsisht 600 milion kilometra katror dhomat të zbrasta të segmentuara rastësisht për të bllokuar aty brenda. Zoti ju ruajt nëse dëgjoni diçka që jendet aty, sepse sigurisht që ferri ju ka dëgjuar juve. Për ju që nuk e dini se çfarë janë imazhet e mallkuara, është një term që përdoret për fotografitë që gjenden në internet që të bëjnë të përjetosh paratin dhe frikën për arsye të mungesës së informacionit që lidhet me to. Ndërkohë, fotografia e backrooms kishte diçka ndryshe nga të tjerat. Kishte diçka të frikshme dhe të kujtonte një vend të njohur. Vumrese shumë djegës e përshkruanin si imazh të një vendi që gjendej në mendjet e tyre përpara lindjes. Sipas historisë që fshihet pas saj, bëhet fjalë për një creepypasta, pra një histori e frikshme e ditëve të sotme në internet. Backrooms janë një tjetër dimension, por nuk ngjajn me ato të teorisë multivers, domethënë të teorisë së gjithësisë. Ndërsa të tjera duket se janë të përmasave më të vogla që lidhen direkt me ne. Backrooms duket se janë në dimensionet tona, gjë që nënkupton se nuk ekziston një mënyrë natyrale për të shkuar në këto dhoma. E vetmja mënyrë për të futur në backrooms është nëse dikush gjendet nën peshën e një dëshpërimi të thellë ose nëpërmjet ëndrave gjatë gjumit. Backrooms, me sa duket, janë një sër dhomash që lidhen me njëra tjetrën. Tapiceria, tavani dhe tapeti janë të gjitha në një ngjyrë monotone të verdhë dhe ambiente ndriçohen nga llamba neoni, të ngjashme me ato që gjendeshin në shumë ndërtesa në vitet 70-80. Që dikush të futet në backrooms mund të bëhet rastësisht gjatë periudhës së gjumit. Zakonisht, një person ndërron të futet në një dhomë vetëm e vetëm për të ndodhur në backrooms duke qenë të rastësisht i vetëdijshëm. Nëse dikush futet në këto dhoma në një mënyrë të tillë, shumë gjëra ndryshojnë. Zakonisht, përshkruhet sikur gumëzhima e llambave neon të mbajnë zgjuar, por disa studiues besojnë se personi që ndodhet aty me vetdije, njëkohësisht është futur në një gjendje anestezie dhe kjo është ajo që e mban zgjuar. Gjithashtu funksionet trupore të njeriu vazhdojnë të veprojnë normalisht kur futet në këtë mënyrë. Kjo do të thotë se personi si përfundim do të humbi jetën nga uria ose nga etja, ndërsa gjendet i bllokuar në këtë labirint. Madje gjithashtu, ata do të kryen rregullisht nevojat e tyre personale. Si përfundim, ky person do të vuajë nga mungesa e gjumit dhe do të ndiejë vazhdimisht nevojën për të fjetur, por nuk do të mundet. Me sa duket, nuk ka asnjë shans për të dalë prej andej nëse hyn në këtë mënyrë. Këto dhoma shtrihen në pafundësi dhe nëse përpiqesh të rrezosh muret, do të zbulosh pas tyre më shumë mure të tjerë ose me shumë gjasa, dhoma të tilla të panumërta, si ajo që gjendesh dhe që po përpiqesh ta ratisësh. E vetmja mënyrë që dikush të iki prej andej nëse është futur nëpërmjet ëndrave, me sa duket, është vetëm nëse humb jetën. Atëherë, që dikush të kërkojë të hyjë në backrooms, ndërkohë që është duke ëndërruar, nuk është një ide e mirë. Thuhet se një krijesë e vetmuar sillet vërdall këtyre dhomave. Shfaqet vetëm në disa ëndra të caktuara dhe personi që ndërron nuk e shikon kurrë. Thjesht dëgjojnë pritmat e tij dhe menjëherë nga paniku fillojnë të vrapojnë në drejtim të kundërt. Kur dikush futet në mënyrë të vetëdijshme në backrooms, besohet se mund të jetë mundur të përballet me krijesën. Ndërkohë, gjëra të tilla janë thjesht supozime, nga që nuk ka asnjë person që ka hyrë me vetdije në këto dhoma dhe ka jetuar për të na treguar historinë e tij. Sigurisht që kjo ngre shumë pikpyetje. Përderisa asnjë nuk jeton për të na rrëfyer historinë, atëherë si e dim që aty futen persona të vetëdijshëm që nuk kthehen kurrë më pas?
por thjesht është një histori creepypasta, prandaj po bëjmë një suqore një veshurdh për sa i përket disa pasaktësive. Mbase, është një mënyrë që personi të triumfojë mbi këtë krijesë dhe të dalë nga ky labirint, por është diçka që nuk është zbuluar ende. Kohët e fundit, raportime të reja kanë dalë në dritë që flasin për të tjera backrooms disi të veçanta. Këto vende duken se janë të ngjashme me backrooms që shfaqen në mënyra të ndryshme. Për shembull, mund të shfaqen si hapësira pafund, universitete me auditore dhe klasa pafund, një lagje me hyrje dalje të shumta dhe ndoshta edhe vende të tjera të ngjashme. Këto vende mund të shfaqen vetëm në ëndra. Kur dikush futet brenda tyre, përjeton një lloj ndjenje që i lejon ata të kontrollojnë veprimet e tyre. Atëherë, ata janë të lirë të sillen vërtall në këto hapësira. Shumica e personave e përshkruajnë si një labirint, nga ku dhomat të një pasnjëshme dhe shkallët që i lidhin ato mund të kapërcehen me fuqinë e mendjes brenda ëndrave. Detajet të tjera që përshkruhen janë kalime të fsheta, magazina të braktisura dhe bodrume ose depo ushqimesh, në të cilat dikush mund të futet nëpërmjet shkallëve të posaçme ose duke kapërcyer nga dhoma në dhomë. Ajo që i bën këto dhoma të veçanta është se duken se kanë lidhje të vazhdueshme me njëra tjetrën. Nëse dikush i ndërron këto dhoma, atëherë ky ndryrim shfaqet në ëndrat e personave të tjerë. Që t'ju japim një shembull, një person mund të rrëzojë një raft ose dollap me ushqime, dhe ndërsa një person tjetër, që do të kalojë nga njëta zonë në ëndrrën e tij, do të shikojë dollapin me ushqime të shpërndara. Çdo pakrum si veçantë është pambarim, dhe kështu që është e mundur që një takim i tillë të ndodhë dhe të vërtetoj se këto dhoma janë të lidhura bashkë. Besohet se janë formuar nga brenda nga përvoja të përbashkëta të personave në fjalë. Një grup personash që të gjithë vizituan, le të themi të njëjtat bodrume, do të shikojnë po të njëjtat bodrume edhe në ëndrat e tyre. Krijesa misterioze duket se sillet vërtall edhe në pakrumset e veçanta. Britmat e saj mund të dëgjohen nga shumë zona të këtyre dhomave. Gjithashtu këto britma mund të dëgjohen edhe në mënyra të tjera, si për shembull në një stadium ku ulurima dëgjohen nga megafonët, dhe kështu e njëjta gjë ndodhet edhe në pakrums brenda në shkolla. Është shumë e mundur që dikush të bllokohet në një pakrums të veçantë. Në qoftë se kjo ndodh, trupi i këtij personi që ndërron bie në koma, për aq sa vetdia e tij mbetet e bllokuar. Që të bllokohet dikush dhe më pas ta ratiset, është diçka që nuk mund të perceptohet. Disa ndikime nxitëse bëjnë të mundur të shkaktojnë te backrooms efekte të tilla që ta mbajnë një person të bllokuar në ëndrrën e tij, por këto impakte janë ende të panjohura. Ka gjasa që të ekzistojnë disa mekanizma të cilat mund të bëjnë që dikush të shpëtojë njëri mirë nga backrooms, diçka që siç e tham, është rastisht e panjohur. Ajo që është e njohur është se kur një person bllokohet në backrooms të veçanta, natyrisht nuk mund të dalë jashtë përderisa hapësira është e pafund. Ashtu si dhe te backrooms të thjeshta, funksionet trupore do të fillojnë të kenë probleme dhe personi në fjalë do të ndiejë nevojën për të ngrënë, për të pirë dhe kështu me radhë. Çuditërisht, një person që bllokohet në një backrooms të veçantë mund të flejë. Përderisa mund të gjejë ushqim në depot e backrooms të veçanta dhe përderisa hapësirat janë pambarim, rrjedhimisht ka ushqime shumicë dhe jeta mund të vazhdojë normalisht. Është mëse e mundur që të takosh edhe persona të tjerë që vizitojnë ose janë bllokuar në pakrumsat e veçantë. Nëse do dikush, mund të ndërveprojë me të tjerë që futen përkohësisht brenda në ëndrat e tyre. Ata mund të flasin, të kontaktojnë me njëri tjetrin dhe çdo gjë tjetër që mund të bëjë një njeri normal. Këta ndrymtarë të përkohshëm përshkruajnë se ç'duken pasi ëndra e tyre mbaron. Madje dikush mund të takojë edhe persona të tjerë që janë bllokuar, por kjo gjë është tepër e rrallë. Nëse ndodh diçka e tillë, të dy këta persona zgjedhin të jetojnë së bashku për të mposhtur vetmin që mbizotron në këto hapësira gjigande. Konsiderohet se disa njerëz mund të jetojnë në këto vende për vite të tëra, ndërsa gjenden në koma. E vërteta është se kjo histori creepypasta na tërhoqi vëmendjen shumë më tepër se sa histori të tjera të llojit të saj, duke më shumë e detajuar dhe më e mirë menduar. Gjithashtu, përderisa i përket të ëndrave, na bëri të na zgjojë më shumë interesin. Si përfundim, a mund të ketë një vend të tillë si backrooms? Edhe mundet, por nuk besojmë se dikush mund të bllokohet aty. Bëhet fjalë për një botë që dikush e viziton vetëm në ëndrat e tij. Atëherë me pak dëshirë dhe me pak mundësi, për sa i përket ëndrave të vetëdijshme, me shumë gjasa, dikush mund të gjejë këto vende. Nëse ëndrat janë të vërtetë apo jo, kjo është një pyetje që çdo kush i përgjigjet në mënyra të ndryshme. Ky mjedis, për shkak të natyrës së tij të përsëritur, duket si një burg që vazhdon e vazhdon në pafundësi. E çfarë mund të jetë më shokuese se kaq? Nëse doni ndani mendimin tuaj në komentet poshtë videos.